Atëherë, për serinë e videove krefje kukullash, do vim notat në gjithë lojtarëve mbas ndeshjes Shqipëri. Gjeorgji Shqipëri. Atëherë, nga do që t'ja filloj? T'ja filloj nga portieri? Se filloj nga portieri, s'ka problem fare. Që dhe japi Strakoshës? Strakoshë ka të mjëgjësh bugurosh, asë gjë tjetër, nuk është se më pëlqen shumë. Të paktën të kjo ndeshje nuk boni gabime, shu që, hasë për japim i gjashtit, gjasht Strakoshë, okej. Okay. Fillojmë nga me mbrojtjen. Mitaj, që të japësh mitës? Mitës unë të japë 10. Ti thu, 10, po 10 ju dha ati të Atalantës mas finales për Copa UEFA? Që bëni 3 gole edhe fsharese, për jo mitës, që, jo, 10, pa 10, për më një gjë mu, një lojtarë që ti jep topin, në që dëllë situacioni edhe 100% nuk e humë zirë, kjo është për 10 për mu. Ajo. Kushe gjithë tjerë dhe 10 zë mbrek, kushe kjo është marë 10, sepse nuk 10 mbrek, ja jep topin, edhe nuk ka, e ke fut në bankë, you can put that to the bank. Kom ka si që? Ta, kom. Ajeti, që do i vim ajeti na? Pesoj, gjithë dhe lojtarët e tjerë, atër, ti të pëjabin gjasht, oke? Pëjabin gjasht ajeti, se ka bë punë me vetë. Alla, mu të ti vim i gjasht për 5, sepse, i vim i gjasht për 5, sepse, kur nuk e edhe që nuk e ke pam i fjallat e punën atit, fakti që ato nuk bën gjë ka të boj i fjall, janë ca gjona për shumë që edhe që se lojtari nuk e shef që bjen sy mi fjall, nuk, edhe që nuk bjen sy, po ka bo ato punët lavoro sporko se i thënë një italisht, kështu që 6.5 ka bo punët atë. Ismaili hoqë një gol aty në mënyrë fantastikë, unë njerë dhe i vetë 8 këtë. Ismaili zë është të lujtë mirë ultimamente. Balijut unë dhe i vetë një... Që dhe i vetë Balijut? Se Balijut hyë një lujtë mirë, përmendimin tim është shikësi më mirë sa i hysa, e kuptonë. Hyp të na i erë si hysaj, po të një dhe të lëvizje, pa ma tjep të qikësi më shumë sigures. Ta në kërështë që ti të pëjvejim një, e boni mirë puna dhe 6.5. Dhe tjet, okay. Që të vim Aslanit? Aslani. Nuk është boni i kushtë disi qa loje, pa ma boni golin. Kështë që për mu ke që s'ka të bëj fare, kështë që pëjvej të tëtë, sepse i vëm tëtë, Ismailit pe i vim të edhe këtit. Ramadani, që dhe i veshë Ramadanit, vetëm për atë topi që hangi me kokë, kështë që hiku për lesh, vetëm për atë du të Milan i noti që të lartë. Nuk ra shumë sy, po edhe si shtash me ajeti, nuk bjen sy, po prap skuadra nuk hongri. Përsa ke puna nuk është se me check-in këto, për shembull, nuk lujtën. Me check-in lujtën, po futbolli është i tillë që pas pati çik fat, ato bëjnë golin ti se bën golin. Edhe të gjithë këqiu, tan budalliq, ja man. Okej, okay, kështu që që të i vim Ramadani në mëllel. Ramadani vedhën se më pëlqenë këshu si person për i vim i 7.5 Ramadani, okay, 7.5, se nuk është ka ranë shumë sy. Fillu me Bajramin, atëra Bajramin vetëm atë të shtymin me trup që boni në rastin e golit merë një notë lartë. Edhe, që të themë në ty, që mund t'i vetit, këto kode fundit nuk më ka përqy fare, por të kjo ndeshim atë që boni në rastin e golit. Pa ja, vejmi të jetja dhe fshar ratë zë e mëriton, apo 7.5.
E nga që bënë edhe gojnë, që të mi vanë, 7.5 apo 8. E të vim 7.7, nuk eksiston 7.7. E eksiston, të themu që eksiston. Po Laçi për Meti dhe Miloti këtu, që të vim? Laçit. Po këtë rrallë hangri një gol këtë, që që së bënë një fjellë, Laçi. 7.7 dhe, po i vi 7-it, Laçit. Asani që kësin rriti këtë rrallë, që të vim të shkretit. Ok, unë dojvi notën ti tani, po të kode fundin fjellë sikur e ka humi që ka të përmendimin tim du të provohet muqi, më nëse kuptoj pse tani nuk e di nëse muqi e ka më shumë anën këne o para se besoj të ketë probleme lujtë dhe këtu nuk e di më këto gjëna se si jam unë e eksperte. Po unë Asanit, që dhe i vim Asanit? I shtadë dhe Asanit. I shtadë për i vim Asanit. Tuqi. Që është Tuqi apo Tuci? Tu dhët me C. Varja. Se përsej Tuqi një gjasi Tuqi mutit. Okay? Nuk është dhe lujti muti. Mut fare. Lujti mirë. Dhe... edhe përsej të vjen gjunaf kur këto lujtarë për shumë që provohen... që hyn masi 10 minuta dhe fundit për shkak ose çare kore fundit. Mendeshe me check-in ky hyni në fund me fjalë edhe ngjan sigur nuk dinte me lujt etj. Po lojtari duhet i japësh edhe kohën vet. Edhe kështu që te kjo ndeshje ja dhan atë kohën që meritonte edhe aty shef me vërtet si është lojtari. Boni loj shumë të mirë aty në rastin e golit edhe them që përderisa Shqipëria më fjalë mujtime me përballu sulmet e një skuadre që ishte në shpinë vet nuk arritën apo golin, do të thënë që gjithë lojtarët më fjalë kanë dhënë atë vetëm, kështu që unë këtit po i jap një atër Bajaj mund i 7.7, këtit po i jap 7.5 7.5. Kështu që këto janë notat e lymit tu. Ok, si në gjaj thot, pësik e vën 10 këtit. Atëre, unë ku shof Shqipërin, unë shof vëzë për mitaj. Me vërte, është të mësë ju me pas një super lojtar me një skuadër mediokre, që i thënë e një italisht. Kjo është, ki qef, ta shofësh, jep topin, pa ma, kje dhe pas e një gjë që dhëtë me logarit kur shef të mdeshjet. Deshe dhe futbolit generalmente parlando, nuk di si thuhet shqip, se ti përshumë mund të shofër që lojtarët nuk po japin edhe 100% që si me thamë, po ti me nëndë se ato kanë hik, kanë bëjë gjitha të sforësë me shku, me marrë aeroplani, me bëjë gjitha kilometrë, me ustërvit e tjerë, edhe mos me dhanë sforësit të momenti që duhet me dhanë, nuk e besoj këtë punë, kështu që loja futbolit ka të bëj shumë edhe me kundërshtarin. Gjose kundërshtari është vënë mirë edhe ka një energji ekstra që i vjen për arsye se është të lujnë shpi ose sepse në rastin e çekis duhet se zbon të fiton të mene. Një sepse kishte inatin me atë që i kishin bo në kualifikimet e Europianit dhe dyta kupton lutën shtëpi edhe kështu që këto janë ca faktore që të bëjnë që ti japësh një ekstra që nuk e jep normalisht edhe ajo bonte që ti ku shifshe lojë me check-in
gjante si u këto shqiptarë, me fjallë nuk si u s'kishin energji, si u s'kishin atë volja, dëshirën, me fjallë. Edhe kjo është, me fjallë, futbolli për mendimin tim, janë ca aspekte që ti nuk ti si ignorant për shkak të shef futbollin nuk arrin ti kuptosh. A do me llogaritë këto aspekte të tjera. Çfarë vjen kush është tjera që u fut apo u fut për të shohë të hiç që do të sta ul. U fut se fir më than drejt, atë po jap ça mendimet e mia, ça mendoj për këto futbollistë të tjerë që zakonisht njohim dhe futën etj. Atëherë Daku Lanam me check-in ishte një lojtar që nuk ka atë, nuk frenohet, nxefet. Edhe kjo është një gjë që në një sport të tillë, në fjalë që duhet të kesh shumë nerva saldi, si thonë italianët, duhet të jesh shumë i kujdesshëm. Ky lojtar ngjante si një lojtar jo shumë rregull nga trut. Plus për shumë edhe atë që bëni me ndeshje me kuracim, fjalë që u donu, fjalë është shenjë, fjalë që nuk e kontrollon shumë veten. Pastaj më çeki, më thanë drejtën, gjithë të budalliqet e flamurave dhe këto gjëra. Nuk di çfarë të them, janë gjithë budalliqe që për mendimin tim janë gjëra politike, me kuptimin që bëhen kastile, nuk po them më shumë, sepse fillojmë pse nuk du me ushqy këtë tip muhabeti, sepse më vërtet çdo herë që shoh këto budalliqe dhe flamuri ose ato koret e tifoz Kosovë, më kish ku ti rruhet trapi për Kosovë, më lal, kur je të lut futboll, kush i mëson të sopa kari, më than të budalliqe, jo Kosovë. Ka për shi futbolli më na çaj trapin. Kështu që për çfarë di bash, po ky është njeriu, delet, këto janë delet. Edhe s'ke çam i bë. Nëse nga lart i thënë me Shqipëria e madhe, Shqipëria e madhe, ose Kara, do thënë Shqipëria e madhe, Shqipëria e madhe. Nëse i thumë rrynjonin të debilët u rrynjonin. Nëse i thumë me urrë tjetrin, të Kara do urrën tjetrin. Ky është delja, kupton? Populli, kupton? Edhe deli jam dhe unë që shoh këto miliarder, kupton, që luajn futboll. Por çfarë të bësh? Na kanë futur, si më thanë, në burg, kupton? Ata i tamam se u jem burg. Edhe te i burgut kanë vënë televizorin me tutu. Çfarë të bësh? Da shoh futboll. Ja. Okay, kishe në Mirlindaku. Ishte një analizë që shumë e thellë. Por, kjo është video im, edhe thamë që atë ndoj kari. O shqe, thë laf pisit, thash laf pisit. Kjo është Daku, Lanam me ndeshje me check-in. Ti e shef që kjo është lojtar që nuk qahet, nuk dinte me lujtje. Por, së mund të thush që nuk dinte me lujtë, sepse në rastin e check-is, skuadra nuk arrinte me i dhan topa, kështu që s'mund të thuash se nuk dinte me lujt. Por për mendimin tim, për shembull, një kush janë alternativa, një ai që luan turqisë, Reimana për shembull, do ishte shumë më mirë. Te sytë e mi, për shembull, e shoh më mirë një Reimana. Pastaj duhet me pa për shkak të diferencën e manaj kur luan Turqi që ngjas një super lojtar, pa pastaj kur vjen këto lojë ndeshjet me nacionale që me kombëtarën,
sepse po e përkthej si italian të nacionale. Kur vjen e puna me ndeshjet me kombëtarën, ngjan sikur fiket i çik, sepse niveli ngrihet, nuk është i njëjti nivel me ndeshjeve që bën Turqia, kështu që prandaj që ngjan si uslum, po kjo do të thotë Michel, thotë edhe kjo tregon që sa të vështirë janë të ndeshin nivelin e kombëtarëve, Michel. Po, për mu, Michel, Dakus për që farë, më thanë drejten, e më mirë, 100 mijë herë më mirë Manaj, edhe pesaj, 200 mijë herë më mirë a i tjetëri, pjus, së për shohim kur. Për heri prishëm, e ga emërni, broj. Edhe, Seferi është një nga ato që së përqe fare, që unë Seferi me orte, e vej nivellin e hysaj, që gjdo her që kap top, gjithë vjen probleme me van, atë dorën të, atë pëllëmbën e dorës këtu të ftyrë, edhe face palm, në, si i thoni ju. Edhe, e thume vete, që do boj këj pala, të një, bo, kapi topi, që do boj, pa, o do e gaboj, o do gjithë zdin me lujt, janë shumë tu me më pame, kur kapin topin, e tje, si ky dhe hysaj, të vjen për me vjel, kur kapin topin. Edhe ky ishe Seferi, e bom Seferin, bom Daku, e se i të hysaj, bo, shifë do të mësy, ka dhe Ferrari këtë pala, marra shkum dhe boni mirë që se futi, se bo, ky është një tjetër që shifë do të mësy, nuk tjepat e siguresën e tjere, por nuk ishin gjimë shqitën, e shu që unë detyru me e përdor, edhe ishë problemu mirë, prej këti të hangër të dy gollat, Fetaj, Gastrati, Mihaj, Droj, Muqi, për kur da fillin të përdorin këtë burë? Pse, si ju thuat, e evitojnë ka shumë këtë lëtarë, burë, se tërë lëtarë. Arber Hoxha nuk u vu, pra, Hoxhën kur e pamë që bërë një ndeshje të tërë, e pa mi fjallë që ky që ka si lojtaj që vlen mirë kur e fut minuta dhe fumi për shumë edhe kjo është puna a ma në burë se pe atë ndeshet me Çeki, Ukrajini për shumë po edhe ndeshet tjera, shef lojtaj që ka një energji, ka një forcë ku shof Hoxhën, ku shof Hysaj, ku shof edhe atë Nançin ton, si Asani për shembull. Ti e pa te i den sigur janë të vdek në kam, por. Kush tjetër ngjan ti e pa te i den sigur të vdek në kam. E këto Asani Hysaj. Ja, Asani e boni puna vet, boni ca gurët bukur, ato bota e kuptoi më që s'do ta lej gjuj. Dhe ka ishë marroj puna këtis. Tani, boni cross të kjo ndeshje, që ku e qoj e top, ma? Nësë kuptoj si edhe i gjysht të vesh aty në furë, të bëj crossin, s'du zuda gjun të tribunat, edhe e fsharatës. Edhe Arber Hoxha, bo, brajë, shërë, këto janë. Atëherë, duhet me thamë i fjallë që sa rëndësishmë është loja, në mi fjallë aspekti i trajnimit, sa dojë që këto, si mi thallë, si lutarë nuk është se janë asa përveç mitaj, prapë se prapë futbolli është gjithë është loj skuadrë, s'ke që me bo. Pra ndaj mi fjallë edhe kur ke mungesa të rëndësishme si në këtë ras për shumë, mund të dhe ta fitosh lojen në që se pozicionohesh mirë, bë një loj skuadre të fortë.
Kështu që duhet me i vanë edhe një notë pozitive trajnerit. Që i ka sjell me fjalë të lojtar, që janë për mendimin tim jo dhe aq asa, si më thanë. I sjell me fjalë që të arrinë të bëjnë këto tip lojnash. Kur arrinë me fitu për shumë në shtëpi tjetrit. Ok, këtu ishin notat, edhe per la serie Pettiniamo le Bambole abbiamo trasmesso le pagelle della partita Georgia-Albania. Alla prossima pettinazione. Pettinamento, eccetera, eccetera.